Po na marr avlat. Ha? A, një kom dhe një nërdhe. Kush nërdhe? Ata jashtë atje. Çka mu keni palu si drut, hajde në rem prete. Paran, paran. Po po shka paran? Në shama, more se unë mrena. Hajde, këtu prit në. Qysh ka qereti me marr penzion? Valla u prishni me dynja ja. Garant e kona i kush njafshëm këtu se pa hi paren. Shka? Jo, jo, shama, more se unë të mrena. Nuk ta lëshoj të njofshëm të pa njofshëm, rani është ran. Rani është ran, do të zbatuar rani me përpekri. Qashtu, O, që unë e punoj këto. Ta lëshojnë atë retër na. Hajde. Me laptop. Kush keve? Po në këtë, A që Ha? Hajde, kush është në rem? këtë. Unë të skotë. Orne, O, që po më duket s'të pas ka dalë. ma, Jo, edhe me dole shka çka del. Sa ma sa... Sa ma sa dera i senja. Hajde. Çka me bosh ashtu ta ka caktu Hashimin. E qili Hashimi? Hajde, hajde se po mire dhe në leke. Ha. A, i paske vetëm 40 euro. Hashimin ai ka bërë 60. A pen janë tash Hashimin të? Hajde ai që i pon tua. Që ka mirë. A orë pensioni? Po, që, qa? Ja, ja, nal. Nal kanë zëvën e ty. E këni prish këtë dënja krejt. E kam prish. A, kush me prish? E kam prish. Po, zbërdet. E ka hit jep festike. E këtu hit jo mo, aq. A po, edhe unë jam qaturit pa kur, me s'kom pa. Mirë është, aq, mirë. E po, çfarë miri, bre, aq? Çfarë miri? A peshe, na këni myt. A peshe, bre, që i ka mirë, erdh e shkoj dimni kun borë s'ka ro. Kejt fajt i kini ju se s'pa bje borë. Edhe kur ta këshështë një anën tjetër, edhe penzijat, bre, na këni zvoglu, pak na këni bon për fmi. Nuk janë këta për të maj. Unë si Sali kisha propozu se këtë çështje me diskutu edhe në Parlamentin Evropian atje në Bruxelles me diskutu mes përfaqësuesve të Kosovës dhe atyve të Serbisë. Se ku ta këshysh, penzia dhe ne pensionerët kemi një qasje shumë të rëndësishme në integrime. A? Jo në për në BE. Edhe unë e mendoj se në bisedimet e ardhshme do të bisedohet konform standardeve evropiane, konform planit presidentit Ahtisaari, konform ligjeve, konform rezolutës, konform kushtetutës, konform demokracisë. A më jep çto pare? Normal tuat janë, aq. Ka. Edhe a ban më me dha edhe për hallën time? Aq, thuj hallës në ta merë burrin e vetë edhe në të vjeni t'i merë paret vetë. Hajde del po është Oj, zotin ti tash. qika, He, hallës time. A me ardha ja me djema vet, a me burra me kun. aq, me burrë në të vjen ajo, në ta merë burrin e vetë edhe në të vjen. Hajde tjetri ju lutna, kush Po është do në ka rem? më marrë mua më marrë. Hajde. Paret ke harru mi marrë. Haj, ko marrë, ko A po, a? Ai mur kë. Tjetri kush është në rem? Jo tjetri po Brahimi. Hajde aq se s'je veç ti këtu, hajde E mo. ti, jënë edhe këta. A po. Edhe mos u gotë se kërkush këtë ja se kanë zonë. Mos mos zgërdhi ta rasish çadër. Aq, a pi merë. Jep, normal që pi marr. Po, Edhe ja, pse pak. ka dalë mos u gotë, edhe pse pi marr. Ha? Po unë. Qa, vaj. Edhe pse pi marr kurgjo. S'po dini ka mi shky për pohra pare. Se ujin, presje, Po, rrymen, presja, drut, presja. që të pikë se kry rresht. Internetin, Presja, digitalin, presja, telefonin, presja. Krejt këto mi pagujnë djelt. Vajleshi. Unë e vesh me shoka qa pisë se këto Hajde. tjerat këtë pagu mi kam. Po, aq, a pi merë tash. Sa janë? 40, aq. Gjej mirë se nuk ju nxinët besi juve. Hani, 60 e koni këni vjedh. 60, po, qa. Sa janë? Qa, po. Po. Ka dalë. Kuna jetë e qika? Aq, ke marrë shumë. Ani shumë, kam nevoj. Po, qa mi dhona ti tjetrit, une që prit në A ti rem. jep, të mija të Jo, jo, aq, të lutna, të lutna. Aq, s'kam çka mi dhonë unë atina, bër mi do pare, hajta, shko, aq. Mos më thuj hajt, se kam inati. Ani, re, pro. Bëve kulturu me thuj, kalofshi mirë, inshallah prit një penzionin tjetër. Kalof- Se na pleq, më në me shku na. Po, kalofshi mirë, inshallah e prit një penzionin tjetër. Ta që i taktasin televizor. Faleminderit. Korgjo. A je më vonë? Hajde tjetri! Ha? Hajt. Ja, ja, kë. Jo, jo, Naimi, knej, knej. Ah, ah. Që ta bëj me çatër drejt. Qashtu. Qa katë? O, që pensionin ka ardhë me marrë? Ah. Pensionin ka ardhë me marrë? Ah. Pensionin ka ardhë me marrë? A, shumë vërtet, po, normal. Veç pak, o, që e ki emrin? Ha? Po bjen shi, o, që. A, po, po, po bjen në zemlagi. E pse qëto e njëte tash? Pse m'lagi, qysh me s'me ni, ku ku t'lage nin? Qysh e ki emrin, o? A, Emrin, qysh e ki, o? a, emrin, emrin, Dardan, Dardan. Jo, që nuk ka këtu Dardan. A, Nuk ka që këtu Dardan, s'ka. po normal që s'ka Dardan, se Dardan jam me fis. A kështu Pelaska, Pelaska. Qam. E qysh e ki emrin, o, që emri po më do të më ta gjetë emrin këtu, one? A, Duhet më ta lyp, o, që emrin këtu. ku në më i mja lyp? O, që... Emrin tash, emrin ta lypi këtu ta gjej, tani t'jepi parët. Kanë më lyp. Emrin, o, që... A, emrin, emrin, Fazli. Qa ashtu? Jo, jo, Brahim. O, kacavec. A këtu e Brahimi. Që ka bre emrin a e dini? Kush po vishlan? Ha? Kush po vishlan? Sali, Kërkosh. kur pe thirr? Brahimin. Ku a Brahimi? Qa e Brahimi? Qa po thet? Mirë, është Çka mirë. tha? Brahim, o, Ha, që, po, a e hajde. ki emrin Brahim? Unë, kush? O, që, a e ki emrin Brahim? Po me qa po vërtet, po të thash partit, qa po Po ti vërtet? s'vonin, more? Ha? A e ka more emrin Brahim? Në është e ka se facën e paska. Po, qem. Hmm. Meri, Ha, a mirë. pi don edhe të, gru, të grus parët? Ha? Parët e gruës, a pi don? E cilës? O, pse o, co groj kiti? Dy. Që që? Po. Hajt të grus, që kanë emrin ato? Se qa pa të vynë emri grus tem ty? Ja të vogël sa mi, se të madhes lej se kam një kredi, ja të mo- ha, cilët mi dhaje? Ti dash të madhës? E të mo, ja të madhes në alem i të voglës. Që e të vogël? Të vo- Po, të voglës të madhes kredin laje që do, okej. A, me. A more vesh? Po, po, A? që krejt mora është, po, që Qa po? të mora vesh! A, more vesh, okej. Po. A me hec? Po, A, që, hajde, hajde. faleminderit. A pa shkoj marrë se... A po shkojmë? A, A po shkojmë? A, Vajza, jem të lirë, mesh, a jem free. Po, po, që mundi me shku mi argju parët, A një hajde. më vonë ti këtu. Po, këtu jam, ona, hajde, tani, hajde.